Të nderuar miq, mirëmbrëma dhe mirë se po takohemi në pjesën e dytë të emisionit Imazh. Në këtë pjesë do të flasim për rëndësinë e këshillimoreve dhe për këtë temë kemi marrë shkasën nga mbyllja e këshillimores për prindër dhe fëmijë si e vetmja në Prishtinë. Për të folur për rolin e tyre në kujdesin shëndetësor të fëmijëve dhe për shërbimet që ofrojnë, do të flasim me Dr. Rëndësia, mjek familjar në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Fushë Kosovë. Mirë se erdhe. Mirë. Dhe po ashtu është Irina Gashi, e kemi ftuar në cilësinë e prindit. Mirë se erdhe. Por fillimisht do ndjekim një kronik. Para 2 javësh është mbyllur këshillimorja vetme në Kosovë, e cila ka qenë në kuadër të Qendrës Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë. Rreth saj është diskutuar gjatë këtyre ditëve dhe kanë dalë opinione prej më të ndryshmeve. Për të kuptuar arsyen se pse në fakt ka ardhur deri te mbyllja e këshillimores së vetme në Kosovë, do të ndjekim materialin në vazhdim dhe do të rikthehemi në studio për të vazhduar me bisedën. Këshillimorja e fëmijëve në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë, në cilën nënat merrnin këshilla nga mjekët për rritjen e tyre, është mbyllur me 3 janar të këtij viti. Kjo pasi që duhej të përmbushej udhëzimi administrativ i dërguar nga Inspektorati i Ministrisë së Shëndetësisë. Në udhëzim ndër të tjera thuhet, qytetar dhe banor me vështirësi shëndetësore është i obliguar të lajmërohet fillimisht tek mjeku familjar me përjashtim të rasteve emergjente, gjë që rezulton në moszbatim të ligjit për shëndetësi nga QKMF. Sami Uka, kryeshefi i Departamentit të Mjekësisë Familjare, ka thënë se në mesin e obligimeve që Qendra Kryesore e Mjekësisë Familjare duhej të përmbushte, ishte edhe mbyllja e këshillimorës, pavarësisht se këtë nuk e ka rekomanduar Inspektorati i Shëndetësisë, duke theksuar se nuk do të mungojë asnjë shërbim për pacientët. Këshillimorja është mbyllur si rezultati i zbatimit të udhëzimit administrativ 8/2017, që na është kërkuar në mënyrë decisive prej Inspektoratit Shëndetësor të Ministrisë së Shëndetësisë. Ndërkaq besojmë i fuqishëm se nuk do të mungojë asnjë prej shërbimeve të cilat janë ofruar në kuadër të këshillimorës, sepse të njëjtat do të mund të ofrohen edhe prej pediatrëve të cilët ende punojnë në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare, po edhe në disa qendra të mjekësisë familjare. Por njëkohësisht këto shërbime të cilat janë përshkruar si detyrat punës në këshillimorën pediatrike, janë edhe në përshkrimin e detyrave të punës së mjekëve familjar, cilët tash tutje duhet fillojnë gradualisht të marrin këto përgjegjësi mbi vete. Inspektorati ka marrë një ankesë prej një pjesëtarit stafit tonë, lidhur me zbatimin e këtij udhëzimi administrativ 8/2017, edhe ka kërkuar që detyrimisht ai udhëzim administrativ të zbatohet në plotësi, edhe zbatimi i tij në kupton edhe mbylljen e këshillimorës, po njëkohësisht edhe zbatimin e referimeve të pediatrit, kështu që prej një shkurti të tutje, vizitat e pediatrit të gjithë fëmijëve të cilës çdo moshë mund të bëhen vetëm me udhëzim të mjekut familjar. Do të fillimisht duhet të lajmërohen te mjeku i tyre familjar dhe pastaj referohen në rast të nevojës referohen tek pediatri. Nga ana tjetër, Inspektorati i Shëndetësisë thotë se në Qendrën Kryesore të Mjekësisë Familjare në Prishtinë ka bërë vetëm inspektim dhe rekomandim, por jo urdhër për mbylljen e këshillimorës. Bazuar në ankesën e një mjeke specialiste të pediatrisë nga QKMF Prishtinë, Inspektorati ka kryer një inspektim në QKMF Prishtinë. Ankesa e asaj mjeke ka qenë që fëmijët referohen tek pediatri për vizita mjekësore, pa u konsultuar mjeku familjar, që është në kundërshtim me udhëzimin administrativ për ofrimin e kujdesit parësor në institucione publike shëndetësore. Prandaj tema e trajtimit nga inspektorati ka qenë kjo dhe jo puna e këshillimorës. Hamide Latifaj është doktoresha që kishte bërë një ankesë në Ministrinë e Shëndetësisë, me kërkesën që të bëjë inspektim nga ky institucion, pasi që sipas saj nuk është zbatuar ligji. Latifaj thekson se informatën për mbylljen e kësaj këshillimoreje e ka marrë nëpërmjet mediave. Madje, ajo ishte akuzuar se po punon edhe në klinikën e saj private dhe këshillimorja ja kishte vështirësuar punën e saj në ordinancë private, gjë që sipas saj kjo nuk qëndron. Unë as kam pas djeni as ajo logjik, nuk ka logjik, unë jam një doktoresh, një pediatër që as kam forcë me mbyll as me hap.
Ai nuk është mbyll sot edhe nuk është hap sot. Ai është hap me para 2000-ve është që ka shekuj ai vend. Edhe vetëmi vend që ka ditë nonat me trokit plus asojna, i vetëmi vend që u konë bile izolum pak pe virusave që fëmija mos i posa lindru me 3 ditë mos kontaktoj me ndesh me njëherë me virusin. Që jena mënu pak me izolu një pjesë. Mande, unë kom kontribu, ja kom shto dhe shërbimit që me ultrazove, me këto edhe kom pasunu atë vend, unë po ta mbyllë qa one kërë kom ledzu, jam shëku, thash shumë. Dhe të informacion e keni marrë në përmes media? Në përmes media, kërë kom ledzu në për këto rrjetet sociale, unë jam shëku, dhe një laik i rrugës me pyet ajo është diçka e pakapshme. Tutje ajo ka shtuar se një këshillimore e tillë do i mungoj së pari fëmijëve, sepse ajo mbronte ata dhe shëndetin e tyre, e pastaj edhe për nënat. Ndaj si pasaj, mbyllja e këshillimores është shëkuese dhe pa bazë. Derisa palët e involvuara kanë mendime të ndryshme, këshillimorja në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë ka qenë e vetmja në Kosovë, ku nënat janë drejtuar për të marrë këshilla për rritjen e fëmijëve. Do qëmë kështu kronikën të ndruar shikues, u rikëthujem në studio për të vazhduar me bisedën. Doktor, në kronik u tha që është mbyllur këshillimorja e vetme në Prishtinë, e cila ishte në kuadrë qendrës kryesore familjare. Sa është e nevojshme dhe sa ndoshta ka rëndësi që një qendër i mjekësisë familjare të ketë një këshillimore? Në këtë rast, Prishtina ka mbetur pa këshillimore tash e 2 javë, nëse nuk ka bëj. Se në fillim, unë po habitëm se në kemi qenë njoftuar për këtë mbyllje të këshillimore, sepse e dim tradicionalisht që këshillimora në Prishtinë, në bazë të edukimit vazhdueshëm profesional që kemi pas vizitave ndryshme, ka funksionu këshillimora në Prishtinë, dhe besoj që edhe ka funksionu shumë mirë, edhe pacientët se në kemi edhe familjarë dhe pacienta janë do të kënaqur gjithmonë me shërbimet të cilat janë ofruar në qendrën kryesore mjekësisë familjare në Prishtinë. Unë mendoj që është e nevojshme të funksionojë këshillimorja. Arsyet janë të ndryshme, se vendi ku punoj unë, punoj në qendrën kryesore mjekësisë familjare në Fushë Kosovë. Siç e dim, Fushë Kosova kohë e fundit është frekuentuar dhe banuar me banorë në numër më të madh. Kërkesat dhe nevojat për shërbime shëndetësore, sidomos të fëmijëve, janë rritur, kurse numri i stafit dhe punëtorëve shëndetësor profesional të mjekëve, të motrave dhe shërbime tjera ka mbetur njëjtë, kështu që tash po në familje pozicionohet edhe drejta e fëmijëve për me marrë ato këshillat e nevojshme të domosdoshme, qoftë nga mjeku familjar, qoftë nga pediatrët të cilët ende punojnë në disa qendra sipas ligjit për shëndetësi si konsultant, mirë po frekuentimi i numrit të madh të pacientëve, sidomos të fëmijëve, nuk ka hapësirë të mjaftueshme për pediatra dhe për mjek familjar për t'i dhënë këshillat e tilla. Prandaj, unë mendoj dhe ne si këshill drejtues i qendrës kryesore mjekësisë familjare në Fushë Kosovë kemi marrë vendim që në kuadër të qendrës kryesore mjekësisë familjare të hapet edhe të funksionojë këshillimorja për pediatrave. Do thotë në Fushë Kosovë? Në Fushë Kosovë ekziston në muajt e fundit, sepse është ndihmë nevoja më e madhe, sepse zakonisht pacientët frekuentojnë edhe te mjekët familjar, po edhe te pediatrët që punojnë, prandaj ata nuk mundin me dhënë këshilla të nevojshme, të cilat sipas rregullave dhe ekzaminimeve ligjit është e nevojshme. Prandaj të na funksionon, kohë të fundit është të funksionu mirë, ende nuk janë të njoftuar të gjithë prindërit fëmijë, por ka filluar rritet numri i të interesuarve dhe prindërve fëmijë që sjellin në këshillimore, sepse këshillimorja është një hapësirë e veçantë kur aty nuk frekuentojnë fëmijët të cilët janë të smurë me smundje të ndryshme, qoftë me viruse së smundjet e tjera, prandaj aty vinë nënat me fëmijët e prindërve dhe japin këshilla të nevojshme të domosdoshme për shëndetjen e fëmijëve. Po. Irina, na trego pak ti, na të kemi ftuar në cilësinë e nënës dhe sigurisht si në nënën e re shqetësimet janë më të mëdha në fëmijën e parë. Ju keni një fëmijë dhe sa janë të nevojshme që në qendrat e mjekësisë familjare të ketë këshillimore. Po përmend doktori që në Fushë Kosovë ka, Ministria e Shëndetësisë tha që nuk ka në Kosovë asnjë, do thotë janë mbyllura, e fundit është mbyllur në Prishtinë, ndoshta me vetë iniciative kanë ndërmarrë dhe kanë hapur për shkak të nevojave të shumta.
Ju si nën, sa e shini sa e të rëndësishme këshillimoret, sidomos për prindrit e rinj? Janë shumë, sidomos periudën kur nana veç lindë, më thonë, ajo periuda është pak më e vështirë, kur është fëmiu i parë, sepse e ngarkon veten shumë, apo din rreth zhvillimit fëmijës ose çka do qoftë. Shumë nana ndoshta edhe kanë pas problem gjatë gjithënjës, domethënë e kanë ndërpresë, s'kan ditë qysh me shku hapave të më tutjeshëm. Në Prishtinë ka ekzistu, po ne ka qenë atë kohë, kërkesat kanë qenë shumë të ndaja. Mirë po, me banim kohën, banoj ka qenë nështë jo e shpesht me shku, ose komujt me shku për arsye që fëmija i vogël edhe në lagjën shembull në Dardani nuk ka pas këshillimore, është dash marrë në qendër. Më thonë ka njerë ta ka kufizu edhe puna e ardhjes. Mirë po, një këshillimore, si kon shtetet e jashtme, me pas një psikolog, një sociolog, pediatri, një mami, kishtë qenë shumë e mirë, sidomos për nanat e reja. Ne që kemi një grup në Facebook, është këshilla për beba dhe receta për fëmijë, nanat kërkojnë jashtëzakonisht shumë për gjithë shka cilat nuk i marrin në institucionet e duhura. Çfarë këshilla është për shembull kërkojnë? Qëse se doli te grupi, na tregon për çfarë shqetësohen ato më shumë te. Është e mundur që ato të mirën përmes do të thotë qendrave këshilluese? Po, se për shembull fëmijë dhe për prindër? Po, ka rast shembull nana pyet thot fëmiu im ka, edhe pse në grup kemi pediatër, kemi mami që ko pas ko e japin këshilla, pyesin nana, shembull fëmiu im ka 7 kg gjys, unë po dyshoj që gjiri nuk po i del mjaftueshëm, atë filloj me këto dhëna mundën mi marr shembull këshillimore që në një mënyrë dhe doktori mundet me na plotësu çto që faktikisht në asnjë këshillimore dhe asnjë pediatër në Kosovë po flas ose në Prishtinë saktësisht nuk është që i jep nanës këshilla kur me fillu, ndoshta i jep këshilla kur me fillu me 6 muaj, po një shujt se me çka me fillu, si duhet me testu, a mundet me pas reakcione alergjike gjatë asaj periudhe, si me reagu, janë shumë të pak që i japin një meny për një fëmijë që vetë sa ka fillu më ushqy. Njëjtin rast e kum pas edhe unë, domethënë shumicën e këtyre informacioneve i kanë marrë përmes grupit. Gjitha informata, domethënë janë marrë në grup. Ndoshta shembull ka pas nënë që ka përkthy diçka që normal që ka qenë e sigurt ose që ndoshta ndonjëherë mund të jenë edhe ju as besueshme sa shumë e vërtet, mirë po shumicën e rasteve, po në 80% të informata mirën për organizatës botërore shëndetësisë, tash është edhe ma lehtë se përpara me marr informata, mirë po prapë është ajo friga se apo e bën mirë ti me fëmijën tonë, shembull. Problemi tjetër shembull është që nanat për punën e vaksinave. Ka pas rast ke shku, s'ka qenë mjeku aty. Edhe nuk e mujt me ja dhon vaksinën për shumë arsye se kanë ditë peshën, duhet me pa nëse ka ndaj virus ose diçka, kështu që i kanë qenë probleme edhe pse ka ekzistuar këshillimorja. Nuk është i kanë plotësuar ato do të thotë nevojat e juaja si prindër. Normal, me ligjin për shëndetësi dhe me statutet unike të cilat janë aprovuar veç vitin e kaluar që sipas Ministrisë së Shëndetësisë, tash është një problem se ne jemi të obliguar, si për përshkrimin doktorit që tha shefi i Qendrës Kryesore Mjekësie Familjare Prishtinë, me përshkrimin e detyrave është i obliguar mjeku familjar të gjitha të kryejë këto shërbime. Normal, na kemi vullnet, kemi njohuri, jemi të pajisur, jemi të specializuar. Por problemi tash tjetër është se... Më falë, po të ndërprej, doktor, a ka mundësi që një pediatër ta këshilloj nënën si t'jepet gjy, në qëfar si duhet aty edhe deshta me dalë, sepse ato obligime janë edhe të pediatrit, po edhe të mjekut familjar. Po problemi është se nuk po ka mundësi kohore, mundësia për me u qas një pacientit me kuptimin kohor. Sepse është numri i madh i pacientëve. Domthonë stafi mjekësor ka mbeti njëjtë prej themelimit, edhe tash nuk është bë rritja e numrit stafit mjekësor, tash frekuentimi ai do të një kohë, disa minuta për më u kushtuar nanës dhe fëmijës për problemet e tilla. Normal që mjeku familjar do të kryejë këto, sepse mjeku familjar me ligjin për shëndetësi është i obliguar të për kujdesë shëndetësore për fëmijën prej 0 deri në vdekje. Kurse pediatrat me ligjin e ri deri në pensionim, përndryshe ata për momentin janë vetëm si konsultant me udhëzime, faktikisht me udhëzime të mjekut familjar, po problemi është që tash ata janë mësuar për kujdesë për pediatrit, pastaj edhe është numri shumë i madh, mjeku familjar nuk mundet me
përfshirë të gjithë, duhet një përkushtim një kohorë dhe më i madh. Kështu që për shembull ne në Kosovë ne kemi edhe një shërbim, po duhet të thekë një shërbim si veçantë, mos themi është edhe komuna tjera, por na është duke funksionuar shumë mirë që në kuadër të qendrës kryesore mjekësisë familjare edhe motrat medicinale është e angazhuar që të bëj këshilla për nënat shtatzana dhe fëmijët, si dhe për shtatzanët dhe nënat që lindin me fëmijët deri në moshën 3 vjeçare. Këto vizita jo vetëm që ato këshilla i bën në qendrën kryesore mjekësisë familjare, por shumicën e tyre e bën edhe në terren. Sepse edhe ka dalë shumë e suksesshëm, shumë e mirë sepse në terren çfarë aspekti nëpër shtëpi? Nëpër shtëpi ne i marrim regjistrat e shtatzanave, të cilat vinë për shembull vinë te na mu vizitu te ginekologu. Edhe aty automatikisht motra e merr edhe regjistron shtatzanat të cilat kanë terminin e lindjes ku fundit. Pastaj ne i marrim regjistrat, tash kemi filluar të marrim regjistrat prej spitalit me lindje, ata na dhon informata për komunën e Kosovës për shembull se cilat nëna kanë lidhur dhe me adresa, adresat e tjera, numrat e telefonit, edhe për më një herë fillon motra me komuniku me ata, me ato nëna të cilat po sa lindën fëmijë, edhe në një mënyrë ato ne bëjmë edhe një përzgjedhje, për shkak se sidomos për nëna shtatzana edhe ato me gjendje sociale, ekonomike më të rënduar, sidomos në Kosovë me komunitetin që ne kemi tash për komunitetin Roma Shkali egjiptian, të cilët normal që për shkak kushteve gjendjes ekonomike sociale nuk e frekuentojnë sa do qendrën kryesore mjekësisë familjare, por shërbimet të cilat e ofrojnë janë jashtëzakonisht efikase dhe të mira në tregu. Pse? Sepse ajo që në fillim e shkon e viziton nënën në shtëpi, edhe ajo nuk ka nevojë edhe me qasje me transport, edhe me rreziku fëmijën edhe me smundje të cilat frekuentojnë edhe qendrën kryesore mjekësisë familjare. Edhe bisedon me nënën e vren për gjithdhënien, problemet me gjithdhënie, me peshë, problemet pas lindjes, me gjakdere ose diçka dhe nëse jap këshillat nevojshme, domosdoshme, sepse është e trajnuar për një gjë të tillë. Doktor, një nënë e re, me një domethënë pas lindjes, përveç nevojave që ka për dikën për t'i qëndruar afër ose një infermiere që i duhet për t'i treguar për gjithdhënien e për pastrimin e bebës e gjitha këto, është më pastaj depresioni pas lindjes që ka shumë nevojë për një psikolog, më pastaj për një sociolog. Qendra e cila është në Kosovë, do thotë është e përbërë nga gjitha, do të thotë, nga sociologu, psikologu, mjeku, pediatër? Qendra kryesore mjekësisë familjare, stafi mjekësor që janë ginekolog dhe pediatër si konsultant, mjeku familjar, mjeku përgjithshëm, stomatolog, biokimisti klinik dhe radiologjia si teknik. Po shërbimet e tilla i kryjnë pediatri dhe mjeku familjar. Ne kemi organizuar në atë mënyrë që në këshillimore veçantë, kemi datash për pediatrisë, hapësirë veçantë e cila është e pajisur me mjetet e nevojshme për mbajtjen e peshës, gjatësisë dhe ato diagramet e krejt për peshë trupore, syshkondritja, për këshillimore, për gjithdhënie krejt, e bën pediatri faktikisht me motër, edhe është e caktuar me kohë. Prej orës, për shembull ata punojnë 8 orë, plot ditore, kurse mjeku i cili punon para dite në këshillimore shkon prej orës 1 deri në ora 3, kurse mjeku i cili punon mbas dite vjen në ora 11 edhe deri në 3. Të gjitha ato nëna dhe fëmijët, të cilat ata edhe na i dërgojmë te edhe motrat edhe i dërgojmë te pediatri mungesë hapësirës kohore, përmes se na nuk mundam i dhënë ato këshilla e nevojshme sipas obligimeve të shëndetësisë për mjekësinë familjare, ato nevoja, ato këshilla, sidomos nënat me depresion, nënat të cilat kanë probleme me ushqyeshmëri, me gjithdhënie. Çfarë shqetëson ato më shumë ti, doktor? Për çfarë vinë më shumë ti për të marrë një këshillë? Shqetësimet më të mëdha ato e dhon për zhvillimin psikosocial fizik të fëmijëve. Pastaj problemet me ushqyeshmëri. Ata kanë probleme me ushqyeshmëri, zhvillim me gjithdhënie, pastaj me terapinë, për ordinimin e terapisë, me problemet cilat të shfaqen me smundje të ndryshme si me bashkëqitje, smundje viroza, këshilla se si duhet të trajtohet, sepse nuk ka nevojë, jepin këshillat nevojshme për shkak për trajtimin e smurëve sepse një temperaturë lehtë pa problemet mëdha nuk ka nevojë mos sjell me të mjeku. Jam këshillat e nevojshme se çka duhet të bëjnë në momentin e parë se për shembull një ngritje temperaturës se çka duhet të bëj, pastaj duhet të pres sa kohë duhet të pres derisa të lajmërohet mjeku. Ndryshe nuk ka nevojë ata me marr fëmin për çdo shqetësim të vogël edhe me u drejtu te mjeku. Përndryshe këshillimorja mendoj se është e nevojshme edhe është e treguar e freskme, janë duke e shfrytzuar të gjithë.
Normal që ka disa nuk kanë mundësi, po ata që nuk kanë mundësi, ne ofrojmë shërbime shëndetësore, këshilla në shtëpi. Mirë, Irina, na tregove që ndoshta ke pas pak pamundur sepse jeton në një pjesë tjetër do të qytetit, kurse Këshillimorja ka qenë në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë. Po të zhdash ndonjëherë që të shkosh për kërku ndihmë dhe çfarë lloj shërbimi ke marrë në atë rast? Ke dalë informuar dhe të janë dosht, të janë do të në puna ato këshillat cilat i ke marrë nga ata? Në shta që atë periudën kohën e fillim e kam vizitu veç 2 herë. Arsyeja e parë ka qenë rreth gjithonjës, edhe hera e dytë ka qenë nëse kanë informatat mjaftueshme me çfarë fruti ose perime me janis me ushqy fëmijën, prej cilës kohë, sa me qenë gramazha, e shumë gjana tjera që të na mungojnë shumë si informacione. Jo përveç në këshillimore, po mungojnë edhe nëse shkon edhe privat me kontrollu fëmijën, pediatri nuk ende s'kom has me një pediatr që e ka qitë një meny ose mi tregu një nanës se si me funksionu. Të na mungojnë edhe si lloj skripta me thonë që ju jipëm nana. Unë personalisht kom linë në spital privat fëmijën edhe mamia e cila ka qenë aty, e ka pas lejume, bas orarit punës me shku në shtëpit të kushdo që ka mundësi me pagu, edhe për aq kohë sa ki nevojë. Kjo është me pagesë infermierja e cila shkon nga qendra? Jo, pagesë është për pagën e rregullt. Pagën e rregullt. Mirë, po këta privat që e kanë, domethënë jashtë orarit punës kanë drejtë. Për një nanë që sapo ka lindë dhe është fëmia i parë, është e domosdoshme këshilla dhe sidomos këshillat e psikologut. Periudha 2 javë mbas lindjes zakonisht nanat atakojnë prej depresionit. Sidomos nanat cilat kanë punu ma përpara edhe për një kohë mbyllë në shtëpi. Thjesht edhe psikologu dhe sociologu duhet me kry punën e vet, që nana mu socializu prap shoqërinë që shka qenë përpara, domethënë nuk është mbyll po fillon një etapë e re me edhe një person ekstra 3, domethënë familje. Jo mu mbyll krejt në shtëpi. Zakonisht këto nana ka nevojë shumë. Unë se kum kalu pjesën e depresionit, falë edhe nështë familjes që më kanë ejtë shumë afër, edhe nuk kom pas probleme. Mirë, po thjesht nështë kësha bo apel edhe për krejt mjekve pediatër, që të paktën një nanë, sidomos nanat e reja, me pas një detajet të shënume ose një kur fëmija do të me shku të mjeku, jo, shamu ka nana në fillim që nështë për një kall e kanë që fëmijën të pediatri. Edhe thjesht nështë që aty e ka marrën virusin, adin së shdosht. Shumë nana, shamu nuk e din, deri në cilën temperaturë duhet mu friksu. Shamu ka nana që në temperaturë normale ka ndonë paracetamol. Sa këto për i shpalos prej përvojave tuaja që jeni në grupë të tata? Po, shambu ka pediatr, javën e kalume, nuk e di cilës një mjekësi familjare, i ka dhonë një nanës një meny, një racion, një avor, se që ka me përdor fëmija. Dhe mesin atyneve kanë qenë shambu për një fëmi 5 muaj e gjys me konsumu mishin e koq, mishin e pulës, që shambull organizata botërore shëndetësis shumë gjana e ndalon. Shambull qumshtin e lopës para një vite e ndalon rëpsisht mu përdor të fëmija shkaku i dëmtimit veshkave. Që ka nana në Prishtinë ose edhe në Kosovë që i japin fëmijëve edhe para moshës 1 vjet, që është e ndalume rëpsisht. Kështu që këto informata nështë thelbësore, nanat nuk i kanë. Nga përvoja juaj, doktor, i kanë këto informata nanat, apo? Normal, thashë, ne jemi të obligu të gjitha këto informata të japim. Qofë mjeku familjar, qofë pediatër. Po thashë, edhe një, po përsëris. Përsëris për shkak se është një element i cili është shumë i rëndësishëm, cili Ministria e Shëndetësisë duhet më ndajnë këtë hap. Sepse rritjen e numrit të stafit të profesionistëve shëndetësor do të bëjë. Nuk është as neglizhenca, as jo vullneti. Ekziston një vullnet jashtëzakonisht i madh i mjekëve familjarë si dhe i pediatrëve për me bërë shërbimet e tilla. Por tash kur të frekuentohen një pediatër ose një mjek familjar, kur i ka 30-40 pacienta brenda orarit punës, nuk ka mundësi me jo qasë ose me përkushtu sikur se zoja që tha për këshillat e nevojshme. Normal që pediatri edhe mjeku familjar në atë këshillimore ka kohën e nevojshme, domosdoshme jap. Tek ne në bazë popullse japim ato këshilla, sidomos po përmend edhe një element sepse ne që KMF-ja Qendra Kryesore e Mjekësisë Familjare Fushë Kosovë
këtu Prishtina jo, po 12 komuna tjera në Kosovë kanë pas fatin ose një familje kanë konkuru jenë të përkrahura nga një projekt i AQH-s, e cili është për një kujdes që qasshëm shërbime cilësore të qashme të gjithë mbashme për gjithë popullatën, edhe të gjitha për shembull qendra kryesore mjekësie familjare, po edhe që me fëtë në për teren i ka pajisë me aparaturat nevojshme si me peshore për motjen e fëmijëve, pastaj për gjatësinë, për diagnostifikimin për aparaturat nevojshme për diagnostifikimin që janë me ato stetoskop, otoskop, pulsoksimetra, metabolina të punës, ambientin, për shembull çdo që me fë e ka pajisë dhe ka rregulluar edhe ambientin për akomodimin e nënave dhe fëmijëve me lojra, me pritore, me domthonjë krejt ato i ka bë që AQH-ja, cilën në Kosovë e kemi shfrytzuar në mënyrë edhe kemi përkrah AQH-n edhe do të përkrojmë tuti sepse është një projekt jashtëzakonisht i mirë, edhe na ka mundsuar që na çdo shërbime me fut. Domthonjë shërbimet që prej lindjes, për shembull edhe na shërbime shëndetësore edhe motra, edhe mjeku i shfrytëzojnë për shembull motra i shkon këshillat të nënat shtazana të posalindra, i bën 5 vizita deri në 3 vjet. Domthonjë vizita e parë bëhet në 3 ditë mbas lindjes, vizita e dytë në 6 muaj, vizita e tretë në vitin e parë, vizita e katërt në vitin e dytë edhe vizita e pestë në vitin e tretë. Gjithashtu shtazana, domthonjë gjithë fëmijë edhe jap nevojat e nevojshme. Për shembull, në 3 ditët e para vizitën të nanat për shkak të problemeve, sepse është koha shumë afër të lindjes, problemet me gjakderdhje, me për shembull kontraktimi mitrës, gjithdhënia, infeksionet me mastite, pastaj me problemet me depresion, po ka raste koha me psikoza, cilat na ka raste të tilla, edhe janë trajtuar dhe kanë shpëtuar, domosë se ato janë shumë të rrezikshme se dim. Pastaj është për ushqyeshmërinë, deri në 6 muaj, pastaj fillon japëm informata për ushqyeshmërinë e fëmijëve në Këshillimore. Ato sana nuk mundna mi dhënë gjatë për kontrollit të rregullt fëmijë sepse ka frekuentim cilët vinë me ftofë, me bronkitë, bronkopneumonia, me varçitje, cilat bëjnë presion për shkak si raste urgjente, domthonë nuk i mundësi me uços. Po nga kjo përshjet që është e nevojshme, doktor. Resa në asnjë qendër të mjekësisë familjare në Prishtinë nuk ka këshillimore, një pediatër nuk mund t'i kryej për shkak të vlugut të punës, nuk mund t'i kryej gjitha këto. Përmendëm ajo çka është më rëndësishme apo një nën pas lindjes. Edhe doktorin, edhe shefin e qendrës kryesore mjekësie familjare, sepse me legj ai na tash obligumi dhënë të shërbimet. Ai është thasë na jeni të obliguar mjeku familjar edhe vetëm nëse ka nevojë me udhëzim dërgohet te pediatri. Përndryshe obligimin e kemi, po mundësitë janë më të vogla. Për çfarë tash do të mund lidha të sana, ministria do pas kujdes që mëna mundsu ato edhe na mi krye ato shërbime. Përndryshe ne ofrojmë edhe si mjek familjar edhe si pediatër gjithashtu ato shërbime kemi obligim edhe do t'i ofrojmë. Po mungesë tyne faktorëve të cilët po na pengojnë këshillat e tilla po mungojnë. Kurse Këshillimorja e ka atë mundësi edhe e ofron atë mundësi sepse ka mundësi kohore, hapësina, ka vullnet, ka informata të mjaftueshme, ekzistojnë edhe fletushkat e kemi të nevojshme për i shpërndan edhe nanave për mi lexu ato, qoftë për zhvillim ushqyeshmëri e të gjitha ato. Po, Irina, nuk e dini se deshte me ndërlidh? Po, deshta me ndërlidh një rast në shtetin po në Austri, nanave fillim ju jepën gjitha informacionet se si duhet mu pastru fëmija, janë të me foto, me përshkrime, me gjithë. Kështu këshilla fillohen të mirën para lindjes. Para lindjes. Deri në 6 muaj, dhe më thonë, non stop mirën, mu po mdoket që është e pakt doktor 3 herë mrena qasaj periude me shku të një nonë, se zakonisht... Jo 3 herë, 5 vizite. 5 vizite mrena vitit. Mrena 3 viteve, por nëse nuk ka probleme. Ka rast që zakonisht problemet me gjithënje shkojnë dhe në 2-3 javë, ka rast ka nonë që deri në 3 muaj ka luftu ma ato, deri sa e ka rikthy që fëmijën me ushqy me gjijë. Ade nuk besoj që ju vynë ma shumë. Në vizitën e parë, japën ato këshilla, edhe tash, sepse ato tash, ato klasifikohen normal, që rastet, ato nanat të cilat kanë përvojë lindja 2, 3, parë, domthonjë që kanë njohuri, ato më shumë, më pak i përkushtojnë familjes se sa nanat të lindjen e parë, edhe të cilat nuk kanë njohuri. Domthonjë motra edhe mjeku edhe e ka parasysh atë, ndryshoj sipas po, ajo është momentale. Mirë, po gjërat elementare, larja, pastrimi, temperatura dhomës, sidomos në kohën e dimrit,
thatësia e ajrit, e shumë këto ndikojnë të fëmija. E thjesht ato mu mi marrë informata në këshillimore. Kuj ke marrë tja, Irina? Unë e shambull 80% informatave i ku marrë për pediatri djallit tem. Mirë po 20% që ka qenë hulumtimi në për internet edhe bashkëbisedimi me nana tjera. Në Austri, momentin që fëmiju i mush 6 muj, i ipët një meny gjdo muj, dhe më thonë për 6 muj që ka mundet me konsumu një fëmij, për 7 muj, 8 muj, 9 muj, dhe më thonë deri një moshën një vjeqare. Pasi që shumë pemë dhe perime janë ndalume më ngron gjatë kësaj periude, ka shumë agrume që nuk guxojnë vetëm mbi moshën një vjet, ashtu që shi ndalon organizata e botërore shëndetësisë, ku te na, as në institucionet private, as publike, nuk kom has një pediatër që ta jep një meny, kur fillon ana me ushqy fëmijën, nuk i kushton një letër A4 ose diçka me mi tregu nanës, çka me startu. Thjesht me startu me një karot, ose me një moll, ose me një banane, edhe mi tregu arsyet pse duhet me marrë që ato 3 ditë radhazi. Shkaku i shumë reaksioneve alergjike. Këtu problemet e sistemi shëndetësor, apo është problemet edhe tek prindrit që duhet t'jenë ndoshta më këmbgulës në ato çfarë kërkojnë? Jo, unë besoj që problemi është se ta shprindi, ka prind, na nuk duhet me leju profesorit shëndetësor vetëm në ata në ngurësinë e tyne ose më na bin neve që me dha shërbime. Për ndryshe, na jem të obligum me legj për shërbime shëndetësor që ato informata të cilët zoje për kërkon të japëm pa marrë parasysh a dëshiron ajo a don ose nuk don. Vetëm nëse nuk pranon ajo diçka tjetër. Për ndryshe ne kemi obligim me legj ato tonë edhe jo që si dim, thash edhe një herë dim sepse janë përgatitur qoftë mjeku familjar, pediatër më së folëm, flasim edhe pse nana tash kohët e fundit janë të përgatitur me informata të mjaftueshme, po ende ka tash përmenda interneti. Mirë po obligime si profesionist ne e kemi ato me dhënë. Qoftë në shoqëri, qoftë në përcjelljen e peshës trupore, përcjelljen e zhvillimit psikofizik, aftësive të tyre psiqike, kognitive, mentale tjera, domthon zhvillimin e fëmijës është i obliguar mjeku familjar për ata unë jam adhurues i saj që është përfshi edhe mjeku familjar për përcjelljen e gjendjes shëndetësore të fëmijët prej 0 deri në vdekje, sepse është i vetmi i cili e përcjell gjendjen tonë jetën e tetina deri me kartela shëndetësore deri në vdekje. Edhe pse tash ka rezistencë, sepse janë mësuar na mi marrë shërbime shëndetësore vetëm prej pediatrit, normal që ai është i pajisur me njohurima, po për çata mundësia e shëndetësisë ka parapasur që për probleme të cilat nuk mundet me e zgjedh mjeku familjar, dërgohet me ozim te pediatri edhe pastaj aty të zhvillen. Edhe pse në disa qendra të na e keni ende mundësinë qasës ende të pediatri, për shkak që tyne ngarkesave të mjekësisë familjare, sepse nuk mund me shkarku me pacientët sidomos me moshave të rritura, prandaj edhe nuk mundi me cenu drejtën e fëmijës përmes me u kontrollu për ndryshe për shëndet. Doktor, përmende pak më herët komunitetin RAE, do të thotë, ku janë sfidat me këtë komunitet? Sfidat po tregoj se po fuli për Fushë Kosovë. Po fuli për Fushë Kosovë, sfidat janë se martesat e hershme. Martesat e hershme kemi pasur në raste ku kanë lindë edhe me 13 vjet, 14, 15 vjet. Kemi plus sepse vinat të frekuentojnë. Është një e mirë që ata janë të integruar. Në familje janë të integruar, sepse e kemi mësuar hapësirën e kemi dhënë. Domthon janë për një përkujdesje të çastshme, të gjithëbashme, të barabartë si në shërbime shëndetësore të përfuli për të ginekologët e pediatri mjeku familjar, si në listën esenciale të bana, si dhe në vizitat për përkujdese, vizitave shtëpiake, që për raste emergjente ose rastet për përgjithshme. Sfida është sepse ata jetojnë normal që në një ambient më të koncentruar, zhvillimin ekonomik e kanë më të dobët, edhe ato kulturor arsimor domosdoshmë nuk janë me gjithse, ku e të funit kanë fillu me të madhe sa do pak janë të informuar për rreziqet që mund të kenë sepse kemi bërë shumë, me të vërtetë kemi bërë shumë për komunitetin rom ashkani egjiptian, sepse kemi organizuar sidomos edukimin e vazhdueshëm me vitet të tona duke na përkrahur që po edhe qendra kryesore mjekësisë familare ka bërë edukimin e tyre sidomos në edukimin shëndetësor në imunizim.
organizojmë ligjërata të ndryshme sepse jemi të lidhur me këto organizata që qeveritare të tyre, ata janë jashtëzakonisht aktiv, që na përkrojnë, po edhe na i përkrojmë ata, edhe na thirrën shkojnë në mbajnë ligjërata të ndryshme për imunizim, pastaj mos folim tash edhe për këto edukimin e popullatës mos së shtyme për diabet, hipertension, po për fëmijë, sidomos për imunizim edhe për problemet e ndryshme si janë me gjakderdhje, me smundje parazitare, sepse ende ekziston të këto. Po vinë këshillimore, doktor? Vinë këshillimore, çfarë këshilla po kërkojnë në fakt ky komitet? Në radhë po këshillat më të mëdha që i lypin, më shumë të këshillat që i lypin ata për ushqyeshmërinë. Ushqyeshmëria është problemi numër 1 sepse tash sidomos edhe nëna me gjithëdhënie dhe ushqyeshmëri, si dhe përdorimin e terapisë në rast të përcjelljen e parametrave vital, sidomos peshën trupore, edhe gjasinë edhe që shkon gjendja të mënë zhvillimit të fëmijëve. Më shumë këshilla japen në ushqyeshmërinë e fëmijëve. Imunizimi, sidomos falë që ti edukimit vazhdueshëm, na kena arrit prej 30-40% që ndikon mbi 90% me përfshi komunitetin romashkalin egjiptian, të cilët e kanë vërejtë që është shumë i rëndësishëm i dobishëm, edhe kemi bë fushata, edhe përmes mjetit që fëmijë kemi pasur 2 fushata të radhës, të cilët kemi shkuar shtëpi për shtëpi për imunizim, e kemi bë edhe një farë mënyre që për shkak të një dokument të cilin ata duhet në rastin e vazhdimit për shembull të ndihmave sociale, ata e dorëzojnë vetëm në shikim kartelin e imunizimit, edhe e ka bërë veten për të gjithë, edhe të komunitetit shumicë së pakisë, e ka bërë efektin e vet, cilët ata vinë dhe i marrin edhe pa problem. Domthon ka pas efekt, janë të pranueshëm, janë bashku, nuk ka kufar diskriminimi absolutisht, dhe besoj që duhet me bëha dhe ma shumë, kuptimin e edukimit si edhe të shkollimit të mirë, mos braktisja e shkollës e ta. Kjo mbetet sfiduese, do thotë martesat e hershme, po mirë, po ajo është një problem tjetër, po që lidhet për pasaj, do thotë me fëmijët dhe ata që bëhen prindër në moshë 3. Irina, në grup po besoj, do thotë ka shumë çifte të reja dhe sa e bisedojnë dhe sa është rëndësishme dhe planifikimi familjar, sepse një temë të tillë ti ndoshta mund ta diskutosh edhe me personat cilët janë brenda këshillimorës. Ka nëna shembull që e bojmë tema të lira dhe diskutojmë për fëmijën e dytë, ose ta bojmë pyetjen pse nuk edhe një fëmijë dytë, ose ka lloj-llojshmëri të pyetjeve. Edhe shumica e rasteve, domethënë janë shkaqet e papunësia, e shumë gjëra tjera. Për murit një fëmijë në mënyrë shëndetshme është fjala, edhe më ushqyer në mënyrë shëndetshme, edhe kohë edhe kosto. Është një kosto shumë e madhe. Edhe është problemi që të na në fillim, unë kam pas shumë probleme të mëdha për gjetjen e produkteve me ushqy fëmijën tim. Për mos me marr produkte konservuara ose që fakt unë nuk e di çka janë përbërësit e atyre produkteve që janë brenda aty. Ka pyetje çat shpeshta në grup, sa që shembull kemi edhe pediatër në grup, që shpesh herë e bojmë tak pediatrin edhe mi ia kthy një përgjigje një nonës se kërkon diçka më shpejt derisa shkon te pediatri fëmijës vet ose të fillon ai me punu në orarin e caktuar që e ka. Ka përgjigje shembull pediatër që mu mas shumë të më pëlqen të nonat e reja që janë vedisuar edhe nuk kanë filluar mos me përdor kripën, sheqerin e shumë gjëra. Në grup po flas në emër të grupit edhe nonat cilat janë në grup nuk i aprovojnë postimet cilat kanë përbërës dëmshëm për fëmijën. Edhe nëse e aprovojmë, e këshillojmë që mos mi përdor këto për shumë arsye dhe i qesëm pika që nështë na i kemi lexu ose e kemi 80% rasteve marrim prej websajtit të organizatës botërore shëndetësisë, ku edhe shëndetësia të na nështë bazohet ajo, në kësë raste edhe nuk bazohet, se ka raste që i bojnë disa shkelje mjekët e na, kështu që besoj... Doktori, po do me të plëcu diçka. Po, do me plëcu elementet dhe një për këshillave javë të rëndësishme të cilat i ofrojnë këshillimorës si edhe mjekët dhe pediatrët, si edhe kjo shërbimi vizita shtëpiake është edhe planifikimi familjar. Është shumë element shumë i nevojshëm, sidomos të nanat të cilat
e kanë problem me gjithdhënje, sepse ato në 6 muaj, do më mas 6 muajve, ato japin shumë rëndësi, edhe rëndësi të madhe kjo motra, sidomos motra kjo mamie që shkon vizitash te këshilla, i jap për planifikim familjar, po edhe mjeku familjar edhe pediatri. Domthon, edhe kanë nevojë, edhe kanë kërkesa sepse i shpjegohen metodat cilat janë metodat për planifikimin, cilat metoda shfrytëzohen për planifikim familjar, gjitha të mundshmet ekzistuese të cilat edhe tash ai zgjedh, cilat janë më të preferueshme, të cilat sipas indikacioneve ka edhe aty këshillimore është më rëndësishme sepse ki kohë për me bisedu me nënën, për me ditë për diagnozat e ndryshme, të cilat mund me qenë kontraindikacion për një metodë planifikimi familjar, prandaj edhe aty bisedohet edhe japet këshillat nevojshme për planifikimin familjar, cili është shumë besoj që është shumë i rëndësishëm. Sidomos për shtresën që folëm më për komunitetet Roma shkalije gjithë, po të tjerët të cilët nuk kanë një edukim ende të sa do të dëshirueshëm të edukimit arsimor. Çka kisha dashur më shtu edhe diçka të ushqimit fëmijëve është që fëmijët kanë fillu me ushqy në mënyrën më të mirë të mundshme. Po flas po nisna prej vetës. Djali jam tash ka 2 vjet e 4 muaj dhe asnjëherë nuk është ushqy me ndonjë produkt rafinuar ose sheqerna e kësi gjëra të tjera. Çka më ka shty ka qenë që grupi më ka ndihmu shumë. Jashtëzakonisht jo vetëm po jemi dikon 28.000 femra që jemi në grup, ka prej gjitha... Ka prej atyre që janë bërë ende nëna, po që vazhdojnë, kemi prej Shqipërisë, Maqedonisë, shteteve të jashtme që jetojnë, cilat nënat që jetojnë në shtetet e jashtme na ndihmojnë neve këtu shumë Kosovë, na dhojnë shumë informacione, këshilla, ndoshta çka e ka këshillu mamia atje, ose e kemi një shoqe aty që na ka tregu që 6 muajt e parë mamia ka shku derisa nana ka marrë vetën, ka qenë me lindje me operacione dhe derisa ka marrë nana vetën, i ka ndihmu, bashkëshorti i saj ka qenë punë, kështu që thjesht ajo nuk ka pas mundësi me rënë depresion. Këtu te na ka shumë nana që 2 javë mas lindjes veç janë atë pjesën e depresionit, ndoshta edhe sidomos në familjet e mëdha që nënat nuk kanë guxim me përmend pjesën e depresionit, kështu që ka shumë probleme që ndoshta këshillimorja na kishte ndihmu jashtëmase, edhe s'kishim pas nevojë me kërku nëpër internet ose me shku derë me kërsit. Megjithatë, edhe komunikimi me psikologu përmes internetit nuk është të siguraj kur ti nuk diskutohet dhe i tregon gjitha problemet. Ka psikolog në qendrën e mjekësisë familjare në Fushë Kosovë? Nuk ka për momentin. Ka pas raste kur nënat kanë kërku që të konsultohen për arsye depresionit pas lindjes që e kanë drejt vetën? Edhe nënat, edhe pacientët, edhe familjarët e pacientëve, shërbime shëndetësore, ata gjithmonë kërkojnë ato që atyre nevojitet. Psikolog, neurolog, internist, kardiolog, po ligji për shëndetësi tash mund nuk e jepet. Dhe pediatër edhe ginekolog, ata në momentin e dalis penzion shmuat vendit tyne. Momentar që me tash çdo që në kryesor me për momentin e duke punu vetëm pediatrat edhe profesorët ndryshme qoftë edhe neurolog, po ka pas edhe pulmolog përpara deri në momentin e pensionimit. Në momentin e pensionimit i shmuat vendit tyne. Nuk ka psikolog. A është e nevojshme asosht do të vendosin strukturat e larta të shërbimesh të Ministrisë Shëndetësisë. Po nga përvoja juaj, nga përvoja jonë, ka nevojë për si mjek familjar. Nëse dikush vjen edhe kërkon një psikolog, po besoj që është një vedisim i qytetarëve që sot nuk ngurojnë për bisedu me psikologun. Në farë mënyrë ne jemi të trajnuar edhe për dhënien e shërbimeve të tilla bazë. Nëse diçka nuk munda me zgjedh, edhe janë probleme të tutje duhet me... Problemi është që në fillim, problemi e mirë kishte me qenë edhe domosdoshme që të komunikoj nana me fëmijë, në radhë parë të mjeku familjar. Halka e parë e zinxhirit është mjeku familjar. Tutje, pastaj obligimet do t'i merr edhe përgjegjësi do t'i merr mjeku familjar. Obligimi i prindit është që të lajmërohet mjeku familjar. Pastaj tutje, ai të merr përgjegjësitë normal me etikën mësore betimin që ka dhënë, sepse përndryshe me neglizhu nuk e neglizha. Po problemet lindjen aty se anashkalohet mjeku familjar ose pediatri, drejt për drejt shkojnë në shërbimet sekondare ose terciare, të cilat kërkon botë ato nuk janë të lejuar. Përndryshe çdo kush do të merr barrën e përgjegjësinë vetë. Është një hallk. Është një hallk që do të. Me qenë se jemi krejt në fund, Irina, po duhet pyet tani nëse do të thotë
planifikon, do të thotë për fëmijën e dytë, je e vetëdijshme për ato se çfarë duhet, apo edhe mendon që edhe fëmijën e dytë ndoshta do të kesh nevojë për një këshillimore? Dhe do ta kem parasysh, do thotë që këshillimorja është e domosdoshme për çdo cilin fëmijë që se ndoshta problemet nuk janë të njëjta. Dallon edhe pas probleme prej ndoshta fëmiu i parë shumë i urtë, po fëmia i dytë është pak më agresiv edhe, kështu që këshillimorja besoj vjen për secilin do fëmijë që do ta kesh. Kështu që nëse kish qenë, për neve nana kish qenë shumë e mirë, po për fat keq veç unë s'pas na qenë edhe ndjeni që është mbyll, shkaku që nuk e kam vizituar që një kohë gjatë, shpresoj që do të hapet, edhe të paktën mu hapet edhe në për disa qendra mjekësisë familjare, në për lagjet ndryshme, se ka nana që si kanë mundësijat në ardh, edhe me pas psikolog. Është shumë e domosdoshme, shumë jashtëzakonisht sidomos për nanat e reja. Po më duke që kemi arë në fund, unë ju falenderoj shumë nëse nuk keni më shtu diçka për fund, sepse jemi krejt minutat të fundit, do të shkurt. Jem për këshillimore, pa marrësi pat ose s'pat, këshillat do të ofrojmë, qoftë mjeku familjar ose pediatri, shërbimet e tilla do të jenë disponueshme për pacientin sepse ata kanë nevojë një shërbim të tillë. Faleminderit shumë për këshillat, faleminderit të që ndave me ne dhe me shikuesit për vojën tuaj si nën. Ju uroj shumë suksese në punë, shëndet për djalin. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, këtu po e përfundojmë emisionin për sot. Imazh vjen sërish nesër dhe me ju do të jem bashkë Vishay dhe Arlinda Seda. Bashkë miru takofshim.